Mirëmbrëma, unë jam Irela Milori, do të jemi së bashku gjatë 3 orëve informative në vazhdim. Nisim me zhvillimet kryesore të ditës. Nga dita e hënë, nisapja e madhe në shumë qytete të vendit. Vendimi është bërë i ditur nga ministrja e Shëndetësisë Olgerta Manastirliu, e cila theksoi se zgjerohen orare televizjes në shumë bashki, nuk do të ketë më nevojë për autorizim për automjetet, si dhe disa lehtësira të tjera për lokalet dhe restorantet do të vendoset në varësi të dinamikës së situatës pas datës 18 maj. Për më tej do të ndjekim ministrën Manastirliu. Në përputhje me ecurinë e kurbës epidemiologjike deri më tani dhe indikatorëve të sistemit shëndetësor bazuar në numrin e të shtruarve në spitale, pacientët të asistuar në shërbimin e reanimacionit, si dhe duke u bazuar në nivelet e riskut për disa zona, dhe nisur nga kjo analizë, kemi vendosur që nga data 4 maj të përfshihen si zona të gjelbërta, pra zona me risk të ulët të transmetimit të infeksionit COVID-19, bashkitë Tropojës, Rogozhinës, Peqinit, Belshit, Cërikut, Gramshit, Urës Vajgurore, Kuqov, Beratë, Policianit, Skraparit, Devollit, Pustecit, Malishit, Mallakastrës, Kolonjës, Vlorës dhe Selenicës. Këto zona të gjelbërta do të kenë të njëjtat rregulla të lëvizjes dhe fashave orare tashmë të përcaktuara në zonat e gjelbërta që janë dhe ato që ju tashmë i njihni. Nga data 4 maj, dita e hënë, do të lejohet shërbimi taksi në të gjithë territorin e vendit, duke zbatuar protokollin e sigurisë deri në 2 pasagjer anëtar të njëjtës familje për udhëtimet ndër qytetase. Personat që do të riadhesohen dhe që janë me banim në zonat e kuqe do të vetë karantinohen në banesë me kushte strikte, si dhe në një monitorim të rrept. Ndërsa të riadhesuarit që banojnë në zonat jeshile do të vijojnë karantinën në strukturat akomoduese të përcaktuara. Nëse gjatë këtyre 2 javëve do të vihet re që kushtet dhe situata do të pësojnë ndryshime, për shkak të rihapjes do të duhet të rikthehemi në situatën e mbylljes të detyrueshme. Pas 7 javësh kufizime, kjo do të jetë fundjava e parë në të cilën mund të marrim pak ajër dhe mund të lëvizim më lirisht. Ditën e shtunë do të ketë liridalje në mëngjes për pensionistët, ndërsa gjatë ditës do të mund të lëvizim prindrit me fëmijë deri 14 vjeç. Pas gati 2 muajsh kufizime, rikthehet gjallëria në këtë fundjavë. Kryeministri Rama ka bërë me dije rregullat e reja të daljes nga shtëpia, por vetëm në këmbë. Të shtunën dhe të dielën, pensionistët lejohen të dalin nga shtëpia deri në orën 10, teksa të tjerët do të rrinë në shtëpi gjatë këtyre 2 mëngjeseve. Në 2 dhe në 3 maj mund të shëtisin prindrit së bashku me fëmijët deri në 14 vjeç, nga ora 11 deri në orën 17:30. Për herë të parë, edhe baballarët janë të lejuar të dalin. Të shtunën do të jenë të hapura vetëm ushqimore dhe farmacit deri në orën 5:30 pasdite, ndërsa të dielën gjithçka do të jetë mbyllur. As të shtunën dhe as të dielën nuk lejohet qarkullimi i makinave private, përveç atyre që kanë një autorizim për punë edhe gjatë fundjavës. Kryeministri ju kujtoi qytetarëve se nga sjellja e tyre këto 2 ditë, nga respektimi i orareve dhe distancave, do të merret edhe vendimi i mëtejshëm për normalizimin e qarkullimit. Ky vit akademik do të zgjatet me 2 javë, ndërsa studentët që janë në prag të diplomimit në universitetet publike do të kthehen në auditor në muajin qershor. Këto janë disa nga vendimet e Ministrisë së Arsimit. Ky vit akademik do të zgjatet me 2 javë, ndërsa studentët që janë në prag të diplomimit në universitetet publike do të kthehen auditore në muajin qershor. Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinis Besa Shahini tregoi vendimet e marra për funksionimin e institucioneve të arsimit të lartë në kushtet e epidemisë së koronavirusit. Marë parasysh se mësimi online i ka vendosur në situatë pabarabartë studentët, duhet të mundësohet kthimi në auditor për përsëritjet apo edhe për seminare dhe laboratore për një periudhë 3 apo 4 javore gjatë qershorit 2020. Provimet dhe riprovimet për studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimit zhvillohen në muajin korrik dhe javën e parë të gushtit. Studentët e viteve të para dhe atyre të ndërmjetme nuk do të kthehen në fakultete deri në fund të muajit gusht. Gjithë studentëve të tjerë, të viteve të para dhe të viteve të ndërmjetme, të gjitha cikleve që kthehen në auditor me 25 gusht të vitit 2020, për një periudhë 3 deri 5 javore deri në fund të shtatorit, në varësi të nevojave që kanë për përsëritje apo edhe për punë laboratorike. Ndërsa universiteteve private, Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinis ju ka lënë dorë më të lirë për të vendosur për datat e nisjes së leksioneve dhe seminareve.
por kjo pas muajt qershor dhe duke marrë masa për higjienën dhe distancimin fizik të studentëve, ashtu si dhe në universitetet publike. Të gjithë institucionet e arsimit të lartë duhet të përgatisin një plan të detajuar për hapjen e tyre dhe deri më 15 maj duhet ta dorëzojnë në ministri. Ndërkohë mësimi online do të vijoj deri në përfundim të orëve të planifikuara. Ndërkohë Unioni i Këshillave Studentori ka cilësuar të padrejta vendimet e Ministrisë së Arsimit përmes një deklarate për mediat. Unioni thotë se Ministri Shaini cenoi autonominë e universiteteve dhe nuk mori parasysh pamundësinë e shumë studentëve për të ndjekur mësimin online. Kthimin e studentëve në prag diplomimin auditor, Unioni i Këshillave Studentori quajti të sajuar. Ministria si pas tyre nuk ka marrë parasysh mundësit që u janë hequr studentëve dhe ka reduktuar vetëm në një sezon dhënien e provimeve. Unioni i Këshillave Studentor u kërkon universiteteve të mos luajnë rolin e spektatorit dhe të deklarojnë se si do të procedojnë me mësimin në vijim. Ndërkohë përsërit kërkesat e bëra dhe më herët për rishikimin e tarifave të shkollimit për këtë vit akademik dhe rimbursim të pagesës për të gjithë studentët që jetojnë në rezidenca. Është arrestuar në kryeqytet një antar i organizatës terroriste ISIS, grupi ku bënte pjesë ky shtetas nga Tadxhikistani, kishte marrë përsipër të vriste një biznesmen në vendin ton, kundrejt pagesës prej 40.000 dollarësh. Policia e Tiranës ka arrestuar një pjesëtar të ISIS. Ai është Komron Zukurov, 24 vjeç nga Tadxhikistani. Ndalimi i tij u bën mbrëmjen e smërkurës në bulevardin Dëshmorët e Kombit në kryeqytet. ABC News mëson se Komron Zukurov është nipi i bashkëshortes së ish deputetit Aslan Dogjani dhe strehohej në shtëpinë e tij. Pikrisht Dogjani, bashkëshortja e të cilit është nga Tadxhikistani, pritet të jetë avokati Zukurov në seancën e së premtes ku do të caktohet masa e sigurisë. 24-vjeçari Zukurov kërkohet nga drejtësia gjermane, pasi ndaj tij është firmosur një urdhër arresti. Sipas policisë shqiptare, ai akuzohet në këtë shtet për pjesëmarrje në organizatë të huaj terroriste e themeluar në Gjermani. Mediat gjermane njoftojnë se forcat speciale e kanë goditur me datë 15 prill një celul terroriste të përbërë nga 6 antar. Mësohet se 3 prej tyre, Komron Zukurov dhe 2 të tjerë kanë qenë në Shqipëri. Nga zbardhja e përgjimeve të telefonit të njërit prej antarëve, Rafsan B, rezulton se do të paguaj 40.000 dollar për të kryer një vrasje në Shqipëri. Ky person kishte pranuar që të vriste një biznesmen shqiptar. Ai e kishte marrë urdhrin nëpërmjet një telefonate që vinte nga një numër suedez. Sipas përgjimeve të publikuara nga mediat gjermane, ky shtetas nga Tadxhikistani duhet të varroste një njeri të ndyrë, duke i referuar si përmarrësit në Shqipëri. Rafsan B i është përgjigjur se 20.000 dollar do ia jepte antarëve të tjerë të grupit dhe 20.000 do t'i mbante vetë, por ky plan dështoi. Të gjithë antarët e bandës kriminale i ishin bashkuar ISIS-it në janar të vitit 2019 dhe kishin kontakte me dy udhëheqës të lartë të organizatës në Siri dhe Afganistan, nga të cilët merrnin udhëzime. ABC News siguron audio përgjimet e dy të akuzuarve për pedofili në Sarand, Bajram Tushe dhe Piro Malo. Rezulton se 72-vjeçari Tushe pranon abuzimin ndaj së miturës. Përgjimi bisedës së Bajram Tushes dhe Piro Malos, të dyshuar se kanë abuzuar seksualisht me të miturën në Sarand, është një nga provat më të forta të prokurorisë. ABC News ka siguruar dosjen e hetuesve. Për këtë ngjarje është arrestuar 72-vjeçari Tushe, pas denoncimit të vajzës e cila u abuzua që nga mosha 9-vjeçare. Përgjimi ambiental i bisedave mes tij dhe abuzuesit tjetër Malo është bërë me leje nga prokuroria në datën 21 prill. Komunikimi në intervalin kohor 16:50 minuta deri në 16:55 të kësaj dite ka fundosur Bajram Tushen, i cili në këtë përgjim ka pranuar abuzimin, duke bërë që gjykata ta lënë në burg. I moshuari gjatë bisedës pranon se kjo ngjarje ka ndodhur kohë më parë. Homo. Hajde pak. Të morën në pyetje. Ço themi? S'di gjë unë, se një fare i thash mo. Se një fare i thash. Unë e hëngra, gabova, pranova gjithë fajin. I thash vetëm një herë e kam fërkuar në përkofshët e vogla para ca vjetësh e merdi keq i thash. Po, ç'thot ajo pa në përshale fërkova dhe se kam futur brënda thash.
Në dosje është dokumentuar dhe deklarata e dhënë nga Denito Ruçi, i dashuri 17 vjeçares. Sipas tij, vajza është frymzuar seksualisht nga prindërit dhe shoku i babait të saj, Bajram Tushe. Ai ka thënë se në këmbim të pagesës e lejonin që ajo të kryente marrëdhënie seksuale me persona të tjerë. Më herët e ABC News siguroi dëshminë e prindërve të vajzës, të cilët nuk i besojnë asaj dhe denoncimit. Ata fajsojnë të dashurin e së bijes së tyre, se i kanë mbushur mendjen të miturës për ta ngritur këtë akuzë. Në dëshminë e tyre ata thonë se Bajram Tushe nuk është fajtor. Ndërkohë 17 vjeçari ndodhet në Tiranë në një qendër riabilitimi nën kujdesin e specialistëve dhe psikologëve. Hetuesit kanë mundur të zbardhin të gjithë skenën e krimit ndodhur në Vlorë një ditë më parë. Autori 25 vjeçar Jurgen Lici ka hyrë viktimës në banesë ku e ka qelluar si me armë ashtu edhe me sende të forta, duket se konflikti mes tyre ka patur një zanafil të hershme. Kamerat e sigurisë në zonë kanë filmuar të gjithë skenën e vrasjes së 60 vjeçarit Bujar Mehmetaj nga fshinji i tij. Ngjarja ndodhi të mërkurën në Vlorë pranë vendit të quajtur Pusi i Mezinit. Burime për ABC News që kanë parë këto pamje nga kamera e sigurisë tregojnë se 25 vjeçari Jurgen Lici i hyri viktimës në oborrin e banesës. Fillimisht e qelloi nga këmbët, por kur 60 vjeçari ka tentuar të mbrohet, Lici e ka qelluar me shkop bejsbolli në kokë, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme krushkut të tij. Burimet bëjnë të ditur se Lici dhe Mehmetaj janë konfliktuar për kamerat e sigurisë që viktima po vendoste në pjesën e jashtme të banesës së tij. Fshinji Jurgen Lici pretendonte se kamera do të filmonin edhe shtëpinë e tij. Burimet nga grupi hetimor treguan për ABC News se ky nuk ishte debati vetëm mes dy fshinjve, njëkohësisht edhe krushq. Para disa vitesh ata kanë pasur një konflikt për zhvendosjen e një muri ndarës në pronat e tyre. Ndërkohë, deri tani, policia ka shoqëruar në komisariat 20 persona, ndërsa nuk ka mundur të bjerë në gjurmët e Jurgen Licit. I plagosur i dy ditëve më parë në Shkodër Gzim Bici ka rikonfirmuar dëshminë edhe më parë se autori i ngjarjes është Bardi Sufi, 50 vjeçar, shmarrë në pyetje në spital dhe ka sqaruar se para se të ndodhte ngjarja ai kishte shkuar pranë pronës së tij që ndodhet ngjitur me atë të Bardi Sufit. Ky fundit e ka qelluar disa herë me armë pas një debati, por 50 vjeçarin e kanë kapur vetëm dy plumba. Referuar deklaratës së të plagosurit ditën e martë, policia arrestoi Sufin si autor të dyshuar për ngjarjen, por në orët e mbrëmjes një person tjetër dëshmojnë polici duke marrë përsipër autorsinë e plagosjes. Policia ka hedhur poshtë pretendimet e këtij personi dhe aktualisht i vetmi dyshuar vazhdon të jetë Bardi Sufi, që njihet edhe si person me precedent të mëparshëm penal. Ish-ministri Ditmir Bushati ka kritikuar ashpër qeverin dhe majorancën duke i kërkuar të ndajet nga oligarkët. Gjatë fjalës parlament, Bushati kërkoj qeverisë të mos i shtojë një kompanie private aktivitetin në Porto Romano duke ja hequr portit të Durrësit. Në përgjigjet Aulan Balla i tha se po mbante një fjalim patetik dhe të pandershëm. Ditmir Bushati kritikon fort majorancën të cilës i përket ende duke i kërkuar që të mos votoj një projekt ligj i cili i zgjeron aktivitetin një kompanie koncesionare në Porto Romano, duke ja hequr ato portin shtetëror të Durrësit. Sot po kërkohet miratohet një kontratë për një koncesionar të ri, pa garë, pa procedurë dhe pa ligj. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Jemi një forcë qendrës majt dhe nuk kemi asnjë tagër, asnjë majorancë dhe asnjë kuvend i Shqipërisë për të marrë vendime për 30 vitet e ardhshme. Deputeti socialist i drejtoi këtë thirrje të drejtë për drejtë kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi. I heq kapelen çdo biznesmeni ndershëm shqiptar, por ne duhet ndahemi me oligarkin. Dhe kemi ardhur me një program këtë kuvend dhe kemi thënë do t'i anullojmë koncesionet. Kemi thënë që po keq përdoret pasuria. Ilir Beqa shkruan dhe thot që kush jemi ne që po mbajmë peng të ardhmen e trinjve. Ktu është momenti për ta vërtetuar, zoti kryetar. Ktu është momenti për mos shkuar në kapitalizëm grabiçar, ku në politikë njerëzit qëndrojnë vetëm për favore dhe ku oligarkët e shpërthejnë politikën. Bushati nuk nguroi të pohojë se qytetarëve u është kthyer shpina. Pse e kemi futur me procedurë për shpejtuar? Për 30 ditë, për 30 ditë nuk bëhet një studim shkencor. Për 30 ditë ne s'kemi mundësi të shërbejmë njerëzve, qytetarëve. Atyre që kemi kthyer shpinën. Përgjigje Bushatit i erdhi nga numri 2 socialistëve, i cili nuk ja përmendi as emrin në replikë.
një përgjigje për një kolegun tim, deputet grupit parlamentar, që sot mëngjes më kërkoi që donte të fliste për një çështje me rëndësi, mendova që do fliste për çështjet e integrimit evropian. Mos gaboj ka 5 ose 6 apo 7 vite, 6 vite, që është miratuar nga qeveria shqiptare dhe kuvendi Shqipërisë. Dhe nuk besoj që në qeverinë ku ka qenë edhe kolegu im, të ketë votuar kundër kolegu. Tolën Balla e cilsoi fjalimin si të pandershëm. Fjala e kolegut më duk si fjala e Grita Dumës, i shoh gjërat mirë nga jashtë, por nuk më pëlqen nga brenda. Kjo historia e këtyre diskutimeve patetike, ndëgjoja në interes të njerëzve, por është thjesht për të kapur lajmin e ditës, nuk i bën derë askujt. Përvërsisht diskutimeve, kuvendi, i cili kishte votuar më herët se të mbaje ky debat, e kaloi projekt ligjin. Koncesionarit në Porto Romano për post hidrokarbureve tashmë jepet mundësia të merret me përpunimin e anijeve me mallra të tjera, kryesisht minerale, që më parë përpunoheshin në portin e Durrësit. Kuvendi miratoi gjithashtu dhe rishikimin e buxhetit, duke rishpërndarë fondet me shkurtim shpenzimesh në mënyrë që 7 miliard lek të kenë një orientim të ri, pikërisht për ballimin e COVID-19. Edhe Partia Demokratike e denoncoi këtë projekt ligj duke thënë se privatizimi i porteve në këtë mënyrë rrezikon sigurin kombëtare, përveçse është një shërbim ndaj oligarkëve duke shpërdoruar taksat. Në vitin 2015, Edi Rama ju dha tre oligarkëve, Shefqet Kastrati, Friden Kuqi dhe Plum Salilari, një koncesion të paligjshëm për ndërtimin një porti karburantesh, vetëm pak metra nga porti ekzistues i Porto Romanos, duke shkelur ligjin dhe çdo lloj akti tjetër. Tani Edi Rama me një shtesë të kontratës së koncesionit ka vendosur që këtë port karburantesh ta kthej në një port për çdo lloj malli të menaxhuar nga këtë oligark, njësoj si porti Durrësit. Kjo është shkelje flagrante e ligjeve dhe standardeve të sigurisë kombëtare të vendit. Ky është një skandal korruptiv me pasoja të rrezikshme për Shqipërinë. Ky port privat për mallra cënon sigurinë kombëtare të Shqipërisë, dobson luftën kundër trafiqe dhe kontrabandës ndërkombëtare. Përfshi këtu edhe trafikun e drogës. Ja pse taksat që paguajnë qytetarët dhe biznesi nuk shkojnë për të ndihmuar njerëzit, sepse paratë e shqiptarëve Edi Rama vendos t'u afal oligarkëve duke ndërtuar edhe rrugën private të këtij porti privat me plot 5.4 milion euro. Deputeti socialist Ilir Beqaj ka shpjeguar në parlament se propozimi i tij për uljen e pensioneve është vetëm për pensione suplementare që marrin ish-zyrtarët e lartë. Në përballje me opozitën parlamentare, Beqaj bëri një propozim të ri që çdo familje varfër të marr falas nga shteti internet dhe telefon të avancuar. Parlamenti zhvilloi seancën e tretë në kushte epidemie, seancën të cilën kryeministri nuk mori pjesë siç bëri dhe javën e shkuar. Deputetët e opozitës ironizuan një propozim të Ilir Beqajt për të ulur pensionet si mas kursimi për të kaluar krizën. Që ta kalojmë këtë situatë, këtë krizë ekonomike, ka gjetë zgjidhjen më të mirë, e unë fakt e mështes, që t'ja vejgjim pensionet pensionistëve, që i duhen ato pensionet. Fakt si zgjidhje mirë ishte, 30.000 lekë mujë duhet morin pensionistët, ta mone ka 1.000 lekë vjetra në ditët, se ata të blokuar nga gjitha aktet normative janë si në arrest shpije. E dëgjojnë që propozon uljen e pagave të mjekëve, të doktorve, të infermierve, të policëve dhe të gjithë administratës. E dëgjojnë që propozon uljen e pensionve dhe kupton si shot ajo nëna, ajo gjyshat e ajo videoja, ky ka ikur nga mendorja. Po, zoti Beqa, kam përshtypje që keni nevojë për kurim urgjent. Ligjvënësi socialista se ideja e tij nuk përfshinte pensionistët e thjeshtë, por ata që marrin suplemente, siç janë ish-zyrtarët e lartë. Nuk jam marrë me pensionistët fare. Propozimi im që pensionisti Petrit Vasili të mos marri pension 840.000 lek, po të marri 630.000 lek, pse është i pamoralshëm? Pensionistja Kladja Gjosha që të mos marri 900.000 lek, po të marri 670.000 lek, pse është kriminale kjo? Ndërsa po ta lexosh, të kam thënë, të gjithë punonjësit që janë ballë luftës nuk mos preken. Më pas, Beqaj bëri dhe një propozim të ri, i cili kishte ardhur nga analiza e sfideve të karantinës dhe izolimit. Çdo familje të varfër, si që japim x lek kompensim faturë energjie, ti garantojmë x mijë lek në muaj akses në internet, dhe si që u dhamë familjeve të varfëra, me të drejtë,
dekoderin për sinjalin publik të VSH-s, t'u japim edhe smartphone-in apo tabletën. Edhe në këtë seancë, deputetët patën probleme me kohën e shkurtër që kishin në dispozicion për diskutimet. 3 minuta të mbaron dhe... Jo, mua më thanë 5. Të lutem 3 minuta ke, ka i të kërë nuk arrit të jap një argument për të, jo, faleminderit. 4 minuta e kishim, jo, 1 minutë. Është 1 minutë e gjysëm. Në historinë e kësaj bote, lufta është bërë për fjallën, të paktën fjallën, mos ja u prisni deputetve. Të dhënë zyrtare, shef Gramozi do të lutem vetëm të ambaroj, vetëm kaq kam nevoj. Pastaj... Këtë 30 sekonda kohë vazhdoj. Dakord. Kujtim gjuzi edhe kësaj radhe kishte vretje për menaxhimin e seancës. Nuk mundet ta hedh në kutinë e votimit, sepse kemi gabim drejt shkrimor në faqen e fundit. Republika, ose thot Republika e Shqipërisë, nuk mund thot Republikës së Shqipërisë, Republika e Shqipërisë. Shikojnë pak lukë. Vretje drejt. Kuvendi do të bëj një javë pushim për të rikthyer punimet në 14 maj. Shqipëria ndodhet ende në fazën aktive të COVID-19, ndërsa numri i të shëruarve është dy fishi i personave pozitiv aktual. Megjithatë, ende nuk dihet se sa është numri i pacientëve që janë trajtuar në spitale që nga zbulimi i rastit të parë me koronavirus. Ministria e Shëndetësisë nuk e jep dot këtë shifër zyrtare. Ndërkohë, në 24 orët e fundit, epidemiologët kanë zbuluar edhe 7 raste të reja me koronavirus. Që nga fillimi i javës e India shënoi numrin më të ulët të personave me koronavirus të zbuluara në Shqipëri në 24 orë. Nga 225 të dyshuar, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 7 kanë rezultuar pozitiv për COVID-19. Harta është zgjeruar në Kruj me 3 raste, në Tiranë dhe Shkodër me nga 2 raste, ndërsa numri i totalit të identifikuarve me koronavirus ka shkuar në 773 të prekur. Virusi aktualisht, si pas Ministres Manastirliu, ka shpërthyer kryesisht në për familje dhe vende puna. Ne sot konstatojmë rreth 100 vatra aktive në gjithë Shqipërinë, kryesisht vatra familjare dhe vatra në punë, por ajo që jemi duke bërë në territor është një hulumtim, një hetim, një gjurmim epidemiologjik. Shqipëria ndodhet në fazë aktive të COVID-19, me gjithë këtë numri të shëruarve është dy fishi i personave pozitiv. Ndërkohë ende nuk dihet sa është numri i pacientëve që janë trajtuar në spital që nga zbulimi i rastit të parë me SARS-CoV-2 në vend dhe deri më sot. ABC News pyeti zyrtarisht Ministrinë e Shëndetësisë, por për të tretën ditë me radhë, autoritetet shëndetësore refuzuan të përgjigjen. Ndërsa 24 orët e fundit nga 72 të infektuar aktiv, 36 po marrin ndihmë në dy spitalet COVID. Mes tyre 7 pacientë paraqiten në gjendje më të rëndë shëndetësore dhe po mbahen në terapi intensive. Ndërkohë numri i atyre që kanë gjetur vdekje nga koronavirusi ka shkuar në 31. Një 45 vjeçar punonjës i një fabrike pijesh është konfirmuar pozitiv. Në Shkodër raportohet se prekur me COVID-19 është dhe një infermiere e spitalit rajonal të qytetit, të dy përbëjnë vatra të reja të prekurve me COVID në qytetin verior. Në Shkodër, me identifikimin e dy të prekurve me COVID, është zbuluar dhe një vatër e re koronavirusi. Një nga të infektuarit është punonjës në fabrikë pijesh, e cila edhe pse me staf të reduktuar vijon të jetë hapur. Burimet e ABC News pranë strukturave të shëndetësisë në Shkodër sqarojnë se 45 vjeçari ka patur temperaturë dhe pasi u mor tamponi, ai rezultoi pozitiv. Kur është pyetur në lidhje me mënyrën se si mund të jetë infektuar, ka thënë se nuk ka asnjë dyshim. 45 vjeçari bën të ditur se nuk është takuar me asnjë person të konfirmuar më herët me COVID, ndërsa mësohet se ka rreth një javë që nuk shkon në punë. E prekura tjetër është një infermiere e reanimacionit të spitalit. Të dy janë në gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe po respektojnë kushtet e karantinës në shtëpi. Në total Shkodra këtë të njëjtë shkon në 110 të infektuar nga virusi i ri. Kryeja shënoi 3 të prekur të rinj nga koronavirusi, për gjatë kësaj jave janë raportuar një numër më i ulët të infektuarish. Mjeke e spitalit të Krujës, Mimoza Tale, tregon se si ndihmon të prekurit me COVID që janë të izoluar në banesa.
Kruja është një ndër qytetet me numrin më të lartë të infektuarve nga koronavirusi, për shkak se vatrat kryesore, fasonerit kanë qenë të hapur edhe pas izolimit të vendit. Sot janë shënuar tre raste të reja. Mjekja infeksioniste spitalit të Krujës, Mimoza Tali, në një intervist për abcnews, sqaron se pas shfaqjes së pacientit zero në këtë qytet, në 25 mars, i mbajnë në monitorim të vazhdueshëm të prekurit e izoluar. Të gjithë raste që kanë dalë të konfirmuar me COVID, 19 janë nën kontrollin perfekt të infeksionistëve dhe të mjekëve të familjes. Fati madh është i bashkëpunim shumë i mirë me mjekët e familjes. Domethënë çdo orë, çdo sekondë ato marrin telefon për raste që kanë probleme klinike dhe rastet me probleme klinike në të gjithë i çëmbë COVID-1. Mjekja bën të ditur se pjesa më e madhe banorëve në Kruj sigurojnë të ardhurat nga puna në fasoneri dhe kjo justifikon dhe përhapjen kaq të madhe të COVID në këtë qytet. Në Kruj, në fasonerinë e Krujës që u shfaq COVID-19, nuk ka familje që mos ketë një pjesëtar të familjes që punojnë në këtë fasoneri. Dhe normal, gjithsa kanë pas kontakte me to, normal që do të jenë të infektuar. Këtë të premte, numri të prekurve nga virusi i ri në Kruj shkoi në 105 persona. Do të rikthehen pas njuaj në luftë me COVID-19 në një nga zonat më të prekura në Itali, mjekët dhe specialistët shqiptar të cilët shkuan në ndihmë të vendit fqinj, por së bashku me valixhet dhe falënderimet e shumta, do të vinë edhe me një gjob me vete pasi kanë lejuar vetes të festojnë në një mënyrë të ndaluar në vendin fqinj. Një fest për përfundimin e misionit italian duke pirë bira dhe me muzikë në dhomën e tyre të hotelit. Kaq ka mjaftuar dhe pronari i hotelit në Brescia, ku ishte vendosur grupi i mjekëve dhe infermierëve shqiptar që ndodheshin prej një muaji në Itali, ka lajmëruar policinë. Grupi i specialistëve shqiptar, të cilët këtë të enjtë mbërrin në Tiranë pas një muaji në betejë me COVID-19 në një nga vatrat më të nxehta italiane, është gjobitur deri në 500 euro. Kjo sepse në një situatë emergjence nuk mund të organizohen festa të tilla as mes mjekëve dhe infermierëve që kanë shkuar në Itali për të ndihmuar. Sipas medjave italiane, mbrëmjen e së mërkurës rreth 10 prej tyre ishin mbledhur në një dhomë për të festuar përfundimin e misionit dhe rikthimin atë dhe janë ata që janë gjobitur, por dy prej tyre janë denoncuar për rezistencë dhe fyerje të agjentëve. Kjo sepse disa prej tyre kanë reaguar ashpër pasi nuk e besonin atë që po ndodhte. Dhe politika italiane ka reaguar me partinë e Fratelli d'Italia, që pralajmëroi se çështjen do ta çonte në parlament dhe se do të kërkojë hetime për të konfirmuar atë që ka ndodhur dhe nëse ndërhyrja e policisë ka qenë korrekte. Qindra tregtarë dhe punonjës të fasonerive në vend kanë mbetur pa punë, shumica e tyre nuk kanë përfituar pagën e luftës. Në disa qytete të vendit ata nuk kanë marrë zgjidhje nga sipërmarrësit apo nga institucionet shtetërore. Në disa qytete të vendit, qindra punëtorë dhe tregtarë janë ngritur në protesta. Në Vlorë disa prej punonjësve të një fasonerie me mbi 300 punëtorë për një muaj e gjysmë nuk punuan. Mallin e çonin në Itali dhe në këtë periudhë nuk ka patur kërkesa. Tani ata kërkojnë të përfitojnë nga paga e luftës dhe kanë protestuar për para fabrikës të këpucëve. Po vdesim për bukën e gojës, jam e burë të sëmur. Pa bukë jemi dy veta në një ndërmarje ku do vendam. Shumicat e punëtorëve këtu që janë në këtë vend, është për arsye sepse fabrika është mbyllur dhe janë akoma aktuar në punë. Tani duhet dim vendet pra të bëjmë, jemi me qeraj. Ban nga puna marrin në telefon, kërkojnë kredit ku do t'imi, që t'i shlujemi. Po mi pomerojmë për bukë mua. Kam 4 fëmijë, ku ti çoj unë? Ne vale të dalim. Ne vale ekonomisti, ja të vetë zgjarrojmë. Edhe ata e kanë fajin ekonomistë, çka kanë bërë procedurat ata, edhe si përmarrësit. Vetëm 30 punonjës të kësaj fasonerie kanë përfituar pag lufte. Dhe ekonomisti firmës ju dha vërtetime dhe atyre që kanë qenë kaq kohë pa punë. Ja ku është procedura, të gjitha është bërë. Pra nuk është miratuar akoma nga tatimet? Akoma nga tatimet nuk është miratuar. Ne kemi bërë të gjitha konform rregullave e ligjit. Kanë nxjerrë vetëm 30 punonjës. Ne kemi bërë ankimimet, kemi listat të gjithëve në kohën kur kanë reaguar në punë sipas rregullave. Në Berat, tregtarët e tregut industrial kanë mbi një muaj pa punë. Ata kanë protestuar për para bashkisë për të kërkuar pagën e luftës. Një pjesë e tyre nuk kanë paguar sigurimet shoqërore në kohë, pasi janë të vetpunësuar dhe kjo i ka penalizuar nga përfitimi kësaj page. Një përfaqësie e tregtarëve u thirr në një takim dhe nga kreu i bashkisë Ervin Demo pa praninë e kamerave. Ai ju sqaroi se nuk përfitojnë pagën e luftës, por ju bëri një lëshim. Për momentin nuk e marrim dot. Sepse nuk ka gjithë tregu nuk ka qenë i siguruar dhe tani problemi qëndron se ne duhet
duhet mendojmë për të ardhmen.